Historia u shkruajt në Loro Boriqi, atë që ekipet e meshkujve nuk kanë arritur ta bëjnë kurrë, kanë bërë femrat. Vllaznia për femra ka arritur të siguroj pjesëmarrjen në grupet e Champions League, pasi mundi në Shkodër ekipin Ukrainas, Vorskla Kharkiv, me rezultatin 2-1, me një eurogol nga Berisha. Ky rezultati qënë për herë të parë në fazën e grupeve të këti kompeticioni prestigjoz, dhe është pa diskutim një ditë për të shënuar në kalendar për futbolin shqiptar, e ndërsa kombëtarja meshkujve soli zhgënjim me barazimin ndaj Islandës, tashmë ka ardhur një rezultat historik, ndeshja parë mes të dyja skuadrave u mbyll me barazimin 1-1, e cila gjithashtu luajt në Loro Boriqi. Ndeshja e kthimit kërkonte një tjetër ritëm dhe forcë nga vajzat kuqeblu, dhe ajo ka ardhur. Një arritje e madhe për presidentin Lazar Matija, që për vitesh investon në futbollin e femrave dhe duket se tashmë ka mbledhur frytet e punës. Vllaznia do të përfitoj 500.000 euro nga pjesëmarrja në grupet e Champions League.